Politikani serb Borko Stefanovic ka bërthirje për Bashkimin Evropian që të mos bëj marveshje me Aleksandar Vučić, pasi si pas ti është gjithmonë e rrezikshme të bësh marveshje me diktatorët në largim të cilët të ndajnë interesa si bigjozgjin të dehur në këmbim të mbetjes në pushtet. Stefanovic ka thënë se s'ka zgjidhje të qëndrueshme për serbët në veri të Kosovës, kur për ta diskutojnë njerëz si Vučić dhe Kurti, të cilët si pas ti s'kan hequr dorë nga dhuna apo lidhjet me krimin. Borko Stefanovic ka vlerësuar se Serbia nuk ka të ardhme europiane, ndërsa në pushtet është autokrati Aleksandar Vučić. Nuk ka paqe dhe përparim rajonal me elitat korruptuara që kujdesen më shumë për fitimet aktuale të investitorëve të tyre se sa për të ardhme në njerëzve. A i vlerësoj se Serbia jo vetëm geografikisht, por dhe kulturalisht, historikisht, të vlerat dhe ekonomikisht i përket Europës. Prandaj është e rëndësishme që të gjithë të bëjnë përpjekje shtesë për të siguruar të drejtat e qytetarëve të Serbisë, për të zgjidhur lirisht në përputhje me rekomandimet e OSBE-s, shtoi nënkryetari i SSP-s, Stefanovic, i cili theksoi më tej se për vdekjen dhe dhunën në Banjsk ka individ fajtor dhe se ata duhet të mbajnë përgjegjësi. Stefanovic ka thënë se është e rëndësishme që Ballkani Perëndimor të bëhet sa më shpejt pjesë e Bashkimit Evropian dhe se Bashkimi Evropian duhet të gjejë një mënyrë për ta bërë të mundur këtë. Ai shtoi se përgatitjet për anëtarësim të plot mund të arrihen deri në 2030-ën, vit i cili është përmendur nga Charles Michel, dhe sa ajo datë është një synim real dhe i arritshëm, si për vendet kandidate, ashtu edhe për Bashkimin Evropian.